Miri ti jetë nga ata Po, çunat që jo. ka bo pjesë vetë. Po s'bëhet fjalë, nuk e ke Se llogari. s'është, se unë s'kam qenë këtu. Po s'ma merr mendja ta ta ketë bo pjesë vetë. Jo ky po asnjë, unë s'besoj se një çun Sa tamam është nuk e bo bën se pjesë. se e njohim karakterin e njëri tjetrit mirë shumë më burr. Pa, do të një Edhe kështu. dim se sa është sa është shenjtë është Ka ditë që familja. më... E do një kështu pam, me që ishit gjithë. Se di me bo dhe vetëm ata, tek. Po, në rregull, tha në rregull. Unë kam tjetër hall, nuk isha hall pse u çove në kom. Pa që ke, burr ti, po se kontrollojnë vetëm për i rahat. Po, mirë më mirë. Unë doja të reagonte, po s'reagon dot. Se del fishek. Po, në rregull, në rregull. Po s'reagon ai ngeci, o. Unë të du. Vepri, a, je, veprime të tilla vllai nuk bën. Hëstisën shumë gjëra Ç'ke ti sa unë s'reagoj, po rri, rri rahat. Po vllai, unë e kam dhe për ty dhe për atë, për ty pak më shumë Ai, ai, patjetër. ai të reagoj se. Mm, mm. Ai është kalamoni im o burr tani. Kur reagon të dhe të unë, o shok. Ku ka ai më? Pa rri, pa tash. Se pjesë nuk më takon mu fare, po. Prandaj u ktheva që ndalonte. Nuk më takon mua ajo pjesë, janë ca Dhe diskutime ndaloj. që s'kam që Dhe ndaloj. pjesë jo, jo. vërtetës ndaloj plak. Ndaloj vllai. E di ai se ku është, po. Po jo, Ka lidhje, nuk po është problemi kuptoj, se di, kuptoj, jo, tregoj s'është ajo. norma i plak. Tregoj normat, jo, jo. Ai, Aty po ishte, po ishte gabim. Në Jo, atë moment jo, tregoj jo, gabim. jo, Kur foli jo, tregoj vllai, normën. Tregoj Edhe normën ngriti e dorën. mbylli aty, jo, jo, e mbylli, e mbylli, jo, jo, e mbylli atë temë, jo, jo, të tash Aty e folim mbylli. drejt vllai, nuk do me fol me bishta të folim, po aty të flasim drejt. Aty nuk e diskutoj më, e la. Po mirë, shumë mirë. Shumë mirë boni që e.